Ka një paradoks në showbizin tonë, nuk e di nëse është në vendet e tjera, por në vendin tonë është i dallueshëm dhe është nga ekstremi në ekstrem. Nëse brenda shtëpisë së Big Brotherit dashuria e tyre ishte platonike, e bukur, e madhe, e gjerë me fjalët o jetë që kishin një dritë për të ardhmen, e kam fjalën për Ilnisën dhe Meritonin, jashtë shtëpisë së Big Brother 3 aty ku ata krijuan raportin e tyre shumë të komentuar dhe shumë të mos dëshiruar nga audienca, pasi kishte një lloj gjuhe urrejtje le të themi për këtë çift aso kohe, kur nuk u mbështetën shumë u paragjykua Ilnisa për mëmësinë që është dhe nisën edhe ta tallin aso koha duke thënë mami, e ndërkohë të dy po tregojnë që janë në ekstremin tjetër të injorimit të asaj çka ato përjetuan në shtëpinë e Big Brotherit, pra dy ekstreme. Nëse në atë shtëpi ndërthunin dashurinë e tejskajshme dhe fjalët më magjike për një raport që për ata të dy ishte i bukur dhe i lumtur dhe për syt e të tjerëve kjo gjë nuk i interesonte atyre çka komentonte edhe brenda shtëpisë, e tani më po hedhin thunja dhe kunja duke ulur inteligjencën e njëri tjetrit dhe duke ulur poshtë figurën e tyre. Këto kohë të fundit, ajo që e nisi këtë rrugtim ishte Ilnisa, ku në atë intervistën e famshme u shpreh që jam lidhur me një person që ka inteligjencën më të vogël se unë. E ka Ilnisa këtë qasjen, le të themi, që kërkon t'i tregojë në çdo dalje publike publikut që ajo është një grua e rafinuar, që është një grua e lexuar, që është një grua që ka një bagazh të madh, që ka një leksikologi të fjalëve të përdorimit të tyre, jo në kuptim të përditshëm, por që i gjen më së shumti në perifrazime dhe në vlerësime gjuhësore letrare të librave, e ndërkohë kur e ka këtë figurën emblematike që ajo kërkon ta përcjellë tek publiku, rëndom të thot fjalë që edhe publikut nuk i pëlqejnë. Por Meritoni nuk nguroi dhe ja ktheu restën. Ajo shpreh kur u pyet dhe vuri në pikpyetje kush është tha Ilnisa e showbizit, pra për ta ulur figurën e saj dhe për ta kthyer të gjithë situatën si një lloj trajte apo dhe një lloj lajmi viral që konsumohet në showbiz, pra pa pesh për të dhe pa do një lloj interesi që mund t'i përbëjë në jetën e tij, tashmë të ndarë prej shumë kohësh nga Ilnisa, e të dy kanë zgjedhur rrugë të ndryshme. Por as Ilnisa nuk e la pas nga Beogradi, ku tregua që ajo u shpreh që qëndrimi im është më e madhe se egoja jote. Pra Ilnisa ka dashur që Meritoni ta përshëndes, kundërkohë ajo tha që e ka inteligjencën më të vogël se ajo. Është kjo kontradikt midis të dyve që e kanë pasur edhe në shtëpinë e Big Brotherit, edhe pse Ilnisa ka qenë shumë e dhënë dhe e dashuruar çmendorisht, siç e kemi para aso kohe ku e mbronte dashurinë e saj pra Meritoni nga të tjerët që mos ta bënin pis apo dhe ta tallnin, siç ka pasur shumë raste nga banorët ku kryesore ka qenë Egla që e përqeshte lidhjen dhe dashurinë e tyre në shtëpinë e Big Brotherit, e ndërkohë pas ka pritur që Meritoni të thotë diçka të bukur edhe të mos e lë egon e tij të përfshihet nga diçka që sipas Ilnisës nuk i bën mirë. Është një situatë e cila është e lezetshme për t'u parë për sa kohë të mos përdoren epitete fyese apo dhe ngacmime të një niveli që nuk i takon dy figurave që janë të rritur dhe që janë përgjegjës për atë çka bëjnë, por nga ana tjetër është interesante, siç e ceka në fillim, se në çfarë trampolina të forta janë këto personazhet tonë të showbizit, kur janë pjesë një loje, japin gjakun dhe shpirtin për të, e ku mbaron gjithçka, kthehen në armiqt më të këqinj dhe thojnë fjalën e fundit, ku nuk kanë asnjë filtr për të ulur dhe për të poshtruar njëri tjetrin. Kështu ishte dhe kjo situatë e cila ka kohë që ka nisur, por që shpërtheu këto 24 orët e fundit me përgjigje, me statuse dhe me ironi, por Meritoni e ka lënë me kaq, nuk e ka vijuar pra në rrjetet sociale siç e ka vijuar Ilnisa, që poston statuse të vlerësimit të qenies së saj, se është e dukshme që i bën për të treguar se çfarë karakteri dhe peshe ka ajo në audiencë dhe çfarë peshe dhe ka personi tjetër që ajo ndau shtratin dhe rrugtimin e saj në Big Brother, ku duket tash i qari që është
penduar për lojën, por siç e kam parë të tjerët, ashtu e shikoj dhe unë që pa Meritoni nuk do të kishim një Ilnisa të përfshirë shumë në lojë, pasi nuk e lë atë egoja që t'u shpërfaqte apo të binte sipas saj në një nivel me të tjera. Kemi parë në Big Brother 3 që ka pasur debate dhe zënga të forta me Eglën dhe jo vetëm, dhe kemi parë një Ilnisa që ka arritur dhe limite në atë përballjen e famshme dhe me Eriolën, edhe ndoshta këtu është e gjithë, ndoshta edhe inati i saj, pasi Meritoni është pjesë e filmit ADN, ku producente dhe aktore kryesore është edhe Eriola, dhe Ilnisa nuk po e shikojmë më në ekran, edhe pse ka thënë që do të rikthehet me podcastin e saj Flasim. Sigurisht si imazhe publike, por edhe si qenie njerëzore tregojnë asnjëri që kanë inate, dhe këtë gjë e reflektojnë me ngjyresat që duan t'i japin komenteve që bëjnë lart e poshtë kur flitet për emrin e tyre, dhe në mënyrë specifike nga persona që kanë ndarë të njëjtin rrugtim, siç është i Big Brotherit, që gjithmonë prodhon situata pas mbarimit të tij dhe sy të publikut, e sidomos të portaleve të mediave, të atyre që merren mirëfillt me showbiz, janë 4 për të ngacmuar dhe për të provokuar këto situata, siç e pam që një pyetje për Meritonin për Ilnisën, që e cilësoi si Ilnisa e showbizit, mori dhe u shpërnda kudo, u bë virale, edhe pastaj ishte Ilnisa ajo që reagoi. Pra, kjo situatë e këtyre personazheve që inatet e tyre nuk i lënë, por e ngacmojnë më shumë publikun, tregojnë edhe një herë tjetër se sa me pak gjë bëhesh viral në vendin ton, se sa me pak gjë mund të kthehesh në një person që përflitesh, dhe nëse sa pak situata mund të krijohen për të bërë ti një emër që rikthej një lloj situate që ka ndodhur në Big Brother. E besoj që Ilnisës nuk i vjen mirë ku shikon ende komente që e kanë paragjykuar, e kanë gjykuar dhe nuk e kanë pëlqyer në atë çka ajo përjetoi dhe tregoi me Meritonin përpara syve të miliona shqiptarëve të një rrugtimi që nuk ka qenë i lehtë, e që u sfidua dhe doli nga e shtëpi me votat e publikut kur ishte përballë Eglës, fitueses dhe të dashurit të saj asë kohe, Meritonit. Ilnisa shprehur që nuk do ta përjetonte një dashuri, por nuk i dinte se çfarë i ndodhi në atë shtëpi që u dorëzua krave të Meritonit. Ajo është shprehur që ka qenë një lloj ngushëllimi për një situatë dhe një trysni në atë shtëpi që besoj që duhet ta provosh për të reflektuar dhe për të treguar nëse personazhet që tani flasin janë të sinqertë, apo gjithçka që ata kanë përjetuar në atë lojë ka qenë një lojë, një fasadë, e tani më i japi një tjetër ngjyrë, i japi një tjetër penel të gjithë asaj çka u pa dhe çka u komentua së kohe. Ky është edhe mendimi im për këtë situatë e cila është bërë virale, dhe nuk mund të mos e ndaje me ju se si shikoja unë këto, ku ngacmimet, thumbat dhe statuset për të ulur njëri tjetrin besoj se do të vijojnë, nuk e di se në çfarë niveli apo jo, por përderisa Ilnisa e bëri duke ofenduar inteligjencën e Meritonit që ju holl në krah dhe u dashurua marrëzisht për të, ai sa ndryshoi edhe sjellje si në veshje, por edhe në atë dukjen e saj për të afruar moshës së Meritonit, tregojnë që nuk ka qenë thjesht lojë, ka qenë një ndjesi, e me sa duket kjo ndjesi ku ka ndalë jashtë shtëpisë së Big Brotherit nuk ka qenë në ato nivele dhe në ato dimensione botjet që u tha në shtëpi. Duke ju falendëruar që ndoqët edhe këtë video, mos harroni të komentoni, por edhe t'i bëni subscribe kanalit ton Koha Jon në YouTube.